Problemet e krijuara së fundi nga ndërprerja e energjisë elektrike ka vënë përballë Këshillin Bashak dhe koordinatorin e njësisë operatorë të shpërndarjes së energjisë për Lezhën për këshilltarë situatash problematike dhe që po krijon efekte zinxhir të qytetarët. Zemeni është i përsekutuar për vite me radhë për furnizimin me energjisë elektrike, me vite me radhë po them. Ndërkohë që ne ngrysemi pa drita dhe zgjohemi pa drita. Po thuajse, do më thanë shkon 2-3 herë në javë që ndodhi njëti fenomen edhe me orë të zgjatura. Ndërkohë që nga ana tjetër unë jam lëzjush edhe po flitet për digitalizimin e shkollave. Nuk kena regjistër absolutisht asnjë dokument fizik, ndërkohë që ne do ta njoftojmë prindin online direkt nëse fëmia i tij është mësim, apo çfarë përgatitje ka sot. Informacioni nga ju mungoi, gjithsesi ne si qytetarë kemi informacionet tona. I bashkohen problemeve të zemenit për lagjen e hotelit. Sepse unë këtu kam një relacion nga bashkia për ndryshim në miratimin e buxhetit dhe një fjali që e kemi shkruar vetë ju, jo ju po bashkia, besa në kuptoni, thuhet, duke qenë se pompat po dëmtohen për shkak të luhatjeve të energjisë elektrike dhe përdorimit për kohë të gjatë e tjere tjere. Pra, shikohet si problem luhatja energjisë elektrike. Në fakt i vetëm zemenin për zhvënjësi administrative e Lezhës, si kur se gjithë të dim, ka probleme të cemendore me përgjithimin me energji elektrike. Për shkak të gjendjes të jetë amortizuar të rjetit të shpërndarjes e energjisë elektrike. Pavarësisht se, ministrat energjitikës, si pas viteve, apo ishte deputet periudës 2018-2021, të partisë në qeverisje, kanë propaganduar se minimalisht në këtë periudhë janë investuar jo më pak se 5 miliardë lekë në rrjetin e shpërndarjes energjisë elektrike për Lezhën. Kemi zemenin që është me problematiku, po themi zemenin si njësi, se qytetari mëntoj po plana, po x, po y, po i morëm si njësi, por jo pa probleme është dhe Zadrima, jo pa probleme është zona turistike, apo dhe vetë qyteti në zonat veçanta të Lezhës, me këto stakimet e herë pasheshme. Të gjitha këto vim nga cilësia shërbimit, vim nga abuzimi, të themi troq, në investimet që janë në fushën e energjisë në bashkinë e Lezhës. Koordinatori OSHE-në Lezhë, Gentian Fiqorri, tha se nuk kishte informacion për situatën dhe shqetësimet e këshilltarëve do t'i referonte në një rast të dytë, por tha se do kishte angazhim maksimal për zgjidhjen e problemeve, edhe nga garancia që ka marrë për ndërhyrjen e përmirësimin e situatës. Masi të jemi informuar në gjithë situatën e të gjithë zonën e Lezhës, do ju vjen ndjenjë si nuk keni të kemi shkresë, edhe atë me shkresë do ju kemi bije në Lezhë. Prej 2 muajsh ka patur ndërprerje të vazhdueshme të energjisë në Lezhë dhe në shumicën e rasteve nuk ka patur informacion për shkaqet, duke krijuar probleme për qytetarët.